Hi! Vi ste vidi meni video tijetar me It's like we only know him. Jom të sot me Arizona only know him. Ele, pom doket, e kum zbulju sekretin qush me mujt Arizona në shqim. Ma në fund. Yay! Tashti, për me vërtetu, a vish më ka dok mua është realitet, me ndohë me bo një challenge me Arizona me klasik hamburgera. Se kohen e fundit? Albanian Burger Challenge. Një pes, ja, një dhe mëram ta, dhe më dhe Po, më ka qo, po. Kështu që tash ti kalëzaj ku shumë baba, këtu plus jom shumë mund. Edhe më në gjesë, halë është. Challenge është me ka dy hamburgera, një hamburger është me meri. Kena, qo kjo? Hamburger po ta. Që një hamburger? Dhe. Qërë një pomfrit. Qërë një pomfrit, falim dhe italian. Qërë një hamburger tjetër. Ande. E pa besushme, dy hamburgera. Ka një koha kohë dhe kena këtu për me pi, lejohet me pi edhe gjatë. Koha kohë asë është pjesë e lojës? Ja, së është. Mos arroni më abo like këtë video, më abo subscribe kanali nëse do një halot si challenge-ave. Për ndryshe, bonu një gati. Nuk kam e bonu shumë se kam e i hongër për 5 sekunda. Denim, ka dojë që ka përkëm denimi. Po, denim, nuk e di ka jërë fjede i Arizonit, po kishë me hongër ushqim qenë, do më tonë. Shtu që... Së përdi që ka më shku që ajo... Vë që darë të tëmë, qërëm, nësyjë qërëm, në gullin nësyjë më shqyë. Nëse hu... Ba, kur të hu... Nuk ka... është bu muj, o, bëma i kjezë... E kap, e shtin goj, e mërë type qërë në barkë. Që kjo e denimi? E nëse tes? Jo, nuk ka aty denimin. E nëse smuna? Oj, u era. Nëse më smun qaj... Nuk të smun, garantojnë. Këtë ti paguj më në ndratiki. Po kry. A je gati, Arizan? Unë jam gati. Unë jam po ashtu. Mi kap dora? I kashë. Po po, që tja. Një, dë, tre. Kujnë e hamburgerin? Zdo me vazhdu u dërzova. Kështu gjithë, kështu i stife. Së me me vazhdu mua. Së me me vazhdu mua, se di që vjellë e pinë.
Edhe me pavazhdu kënë shumë, qëra? E këmë zbulu kur mo kënë challenge as ka me mujtë. As një herë njërë. Vish me një kafshat, që ashtë? Po, po kështu për ndryshe jo. Jo, që ta kësha mëre? Zë dhe në dy video ka produkte ma unë. Ka orë t'kua me bodinimin e Arizonit t'ashti, po ju qesim direkt e pjesa ku shko mere ti ndërkodo, me thonë, ose t'u, ku shko me morë? Shko mere më gjitha me. A uf, uf, do me thonë është qimë qeni. T'presim. Shko mere. Do të me bo një video në damas me dënimin e Arizonit. Se pat me ongër mishqenit. Po. Mish njeri pa ka me ongër. Pak! Kam duke. Rall gjel me kesh e shtu me shpire. Me shku gjel fort kesh. Ej! Arizoni pat dënim me ongër. Ka bet kesh në vonë qashtu. Pat dënim me ongër ushqim qenit. Mirë po, nuk pas ka tikin shpesh. Shë du me thonë, da ngull me ti pa dënim. Po, nuk ka problem, du të me bo një video nda, ma zvëdhenim të Arizonit. Falem një, jom të menu me bo, qëto? Fuck, që kom re? Në shë që i hongë të rëmë gjera. Jom të mendu me bo, me konë shërptor jam, 24 orë. Po, nëse kini na ide ma të mirë, ndërkohë shkryu një komente, po me shumë gjasa që ato me konë shërptor jam, e konë pushim të jetin e në të prantë, njën e pështu në 2 ditve, dalje boj me ta. Kështu që edhe këmë kanal të vetë në ka një video ku këmë ka me konë shërptori jam, se denim që 5 vjetë që është ajo, ata mund është me bo apet, se 2 vjetë dhe me thonë një në temë një tonë, po anyway... Kanë me bo shërptori jyti? Po që ashtu pi bjenë ta shumë, që ashtu po du... Ajde të e gjërujmë, më bo shërptori jyti e që s'ka në temë. Edhe për ndryshe, komentori nëse keni nëj asim atë mirë, subscribe të Arizon Re, subscribe të Jo Adriatiki, subscribe të une, bëjnë like videon, edhe... Komentoni për dënimet Arizonit, qka të përnë qëtë, i vishim ka një video... Jo, dënim dvokit, po dënim që më realizu i video komplet. Komplet një video që më bo me ta. Okej, falim dhere që e këshërt, shihemi me video tjetër, ju du kejtëve. Peace! But what if I'm the monster?